Ndërsa drejtimi dhe vula e Partisë Demokratike do të kaloj përmes gjykatës apelit tek mbajtësi ligjor, për krahësit e Sali Berishës nuk e ndalin atë që e quajnë proces të rithemelimit. Antarët e 9 degëve zgjodhën këtë të hënë kryetarët në nivel bashkie. 4 kandidatët për drejtimin e Selis Blu në Shkodër, ku demokratët drejtojnë edhe bashkin, thanë se bashkimi është kryefjala. Gara e soqme për caktën hapat për të ardhmen e Partisë Demokratike. Ne jemi të gjithë tonifikum, rëndësishme është që të shkojnë marë mirë këtë procesë dhe pa. Për të qenë opozite fort dhe nesër përmesjellë Partinë Demokratike në pushtet. Veç Shkodrës, demokratët votuan edhe në malësi të madhe, Vaun e Dejës, Mirdit, Lezhë, Peqin, Korç, Devoll, e njësin numër 7 në Tiranë. Sigurisht që në këto kushte që ndodhet Partia Demokratike ka mangësi të vogla, por unë mendoj që këto janë mangësi të cilët duhet ka përcen dhe kandidat duhet ta pranojnë rezultatin ashtu si dali. Unë mendoj që kjo gorë do ta nxjerrë më fort Partinë Demokratike. Edit Harxhi, që monitoroi zgjedhjet në Korç e cilësoi procesin përbashkues, ndërsa kishte një koment edhe për marrëdhënien e Sali Berishës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Unë nuk mendoj që është Departamenti i Shtetit, mendoj që janë deklarata të ambasadores. Zgjedhjet e brendshme në Selim Blu do të përmbyllen me kuvendin zgjedhor të 30 prillit, thirrur nga Komisioni i Rithemelimit.